Ministria e Zhvillimit ka nisur konsultimet publike për ligjin e ri të strehimit social. Në një takim me përfaqësues të 28 bashkive, të ekspertëve të fushës si dhe të shoqërisë civile, ministria Eglantina Gjermeni tha se është nënshtruar ndryshimeve rreth 60% e ligjit aktual për strehimin. Ndryshimet parashikojnë dyfishimin e numrit të programeve të strehimit social, përfshirja në të e familjeve të varfra që përfitojnë ndihmë ekonomike apo rikonstruksioni i banesave ekzistuese. I pari nga risit, ajo që do të theksoja është dyfishimi i programeve të strehimit. Unë do të veçoja këtu programin e strehave të përkohshme. Kemi përfshirë si kategori qytetarës që përfitojnë nga strehimi social edhe banesa sociale dhe familje që kanë të ardhura shumë të pakta apo dhe ato që marrin ndihmë ekonomike. Një risi tjetër është krimi i pronarit social që jep sërish mundësi subjekteve private të hyjnë në marrëdhënie me bashkit për të dhënë me qira banesat e tyre. Risi tjetër është rikonstruksioni i godinave ekzistuese, të cilat e kanë humbur funksionin apo janë të parahabilituara në funksion të banesave sociale. Gjermeni tha se së shpejti bëhet publik edhe raporti mbi numrin e saktë të pastrejëve në Shqipëri, ndërkohë që sipas të dhënave, jo përfundimtare, vlerësohet se ata janë rreth 35.000.